Në këtë moment, kushtet janë perfekte, organizimi i klubit meriton kompliment, gjithë. Gjendja e ekipit është e mirë, lojtarët gëzojnë një pozitivitet të madh, si nga psikologjia, po edhe fizikisht grupi është i plot. Përveç Bakayokës, që tashmë dihet mungesa e madhe e tij. Po kemi forca dhe vjen të kuptojnë rëndësinë dhe momentin historik që sot ne luajmë. Dim që Shamroku, ekip që stilin e ka në futbollin britanik, do të shfrytëzojnë sidomos faktorin fush dhe një nga elementet kryesor apo gjëja më kryesore që skuadrës i kemi transmetuar, nuk duhet që ata të ushqejnë entuziazmin në stadiumet dhe tifozëve të tyre. Pra duhet të marrin ndeshjen nën kontroll për ritmin e ndeshjes, që entuziazmi i tyre të bie dhe pastaj ne të komandojmë dinamika dhe situatët gjatë lojës.